Djalin e vetëm të familjes nuk do ta shohin më. E ndarjen me 21 vjeçarin familjarët po e përjetojnë shumë rënd. Diamant Zabërgja u vra të premte në mynit të Gjermanis nga Gjermano-Iraniani Alison Bolli, ku veçtit e vdekura mbetën edhe dy kosovaret Sabina e Armela. Të martën me fotografinë e tij në trup e arkivoli në mbështjell me flamurin kombëtar të afërm miq e qytetar i dhanë lam të mire në fundit të rjut. Në ceremoninë mortore morën pjesë qindra qytetarë. Familjarët e Diamantit sulmin në myni po e cilësojnë si një akt kriminal. Është një rast vërtet i vështirë edhe për një si familjar, por edhe më gjerë, sepse kjo tregon se një akt barbar i cili ka ndodhur në Manhattan prek zemrat dhe shpirtet e gjithë shqiptarëve. Në varrim u panë edhe figura politike, krer institucional, ndërsa trupi 21 vjeçari do të pushojë në varrezat e vendlindjes në fshatin Ropis të Bushtrisë. Sot është një ditë dhimbshme për krejt qytetarë të Kosovës, për krejt popullin e Kosovës, dhe ju po e shihni që një masë e madhe njerëzve kanë ardhur për t'i bërë homazhet e fundit Diamantit dhe viktimave të tjera të pafajshme. Ne i shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjes. Familja Zabërgja në këto moment të rënda i qëndruan pranë familjarë të kosovarës tjetër të vrarë Armela Segashit, varimi i së cilës ishte saktuar të bëjë disa orë më vonë në Podujevë.